Vyšky lá bez toho. Kedy to je? Šere ve mu já farto. Farto, ty mu je. Mňa sad dešadě. Kurdiš mu njerë që anë e ki. Ave, posljed. Bravo, bravo. Bravo sebe. Buu! Ne Aaaa, sikur qaj krallin a i rrasi diko nga jetë. Një në shkete ka, të gjithë. Një rrëzumë. Go, go, go.